Një rënje e re prej 2 pikësh është shënuar në prill në krahasim me muajin mars në përqindjen e besimit të votuesve francez ndaj presidentit Macron, e cila ka rënë në 25% sipas matjes së fundit të barometrit ELABE për gazetën financiare Le Echo. Përqindja e të sapo emëruarit të kryeministrit Gabriel Attal mbeti e qëndrueshme në 32%, edhe më e madhe me 5 pikë përqindje se rënja e popullaritetit të presidentit francez është ajo e ministrit të financave dhe një prej kandidatëve të supozuar për të pasuar atë në zgjedhjet e ardhshme presidenciale në 2027, Bruno Le Maire. Qeveria po nis fushatën për zgjedhjet europiane në një situatë që askush nuk do ta quante të lehtë. Nuk ka asnjë efekt pozitiv mbi elektoratin nga politika dhe qendrimet e Macron për çështjen e Ukrainës. Nuk ka asnjë përfitim për presidentin nga emërimi i kryeministrit Gabriel Attal. Popullariteti i Emmanuel Macron por është shet në të gjitha kategoritë e votuesve francez, por aty ku presidenti po poson disfat të vërtetësh në fashën e 65 vjeçarëve, në këtë kategori mbështetja ndaj Macrona me 9% në vetëm një muaj dhe u kufizua në 27%. Kjo është një grup mosh vendimtare për presidentin sepse tregon besnikërinë dhe pjesëmarrjen më të madhe politike në çdo garë elektorale. Sa i përket shkaku të rënjes së sondazhit, ekspertët shprehin shqetësimin për zhvillimet në Ukrainë. Kujtohet se pak javë më parë presidenti francez kërkoi se do të dërgonte forca toksore për të luftuar për krah ukrainasve kundër agresionit rus, gjë që duket se nuk u prit pozitivisht nga opinioni publik. Megjithatë, është e bujshme se 65 vjeçarët nuk duken të pakënaqur për gjendjen e tyre financiare, pikërisht se po u gërryen pensionet dhe po ul fuqin blerëse. Ata janë të shqetësuar kryesisht për zhvillimet makroekonomike në vendin e tyre.